Inspektoriati i Shtetëror Shëndetësor vjen punën në terren për kontrollin e subjekteve ku ndalesa rradhës ishte qyteti i Shkodrës. Kryeinspektoria Vjoca Braho bëri me dije se ishte në Shkodër, ka kryer 6400 inspektime në të gjitha subjektet, ku janë vendosur 5000 gjoba, por në këtë periudhë qëllimi ka qenë sensibilizimi qytetarëve. Puna jo vazhdon në terren çdo ditë nga mëngjesi dhe deri në darkë. Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor në Shkodër ka kryer 6400 inspektime në të gjitha subjektet për të kontrolluar të gjitha protokollet që realizojnë këto subjekte, si që janë këto protokollet të miratuara nga Ministria e Shëndetësisë. Dhe mund të them që në këtë periud, qëllimi kryesor i Inspektoratit Shtetëror Shëndetësor nuk ka qenë vendosja e gjobave, për të sensibilizuar të gjithë qytetarët dhe të gjithë së bashku duhet të marim të gjitha masat për të parandaluar për hapjen e COVID-19-ës. Por gjatë inspektimeve të kryera kemi vënë re dhe disa subjekte të cilat nuk i kanë zbatuar këto masa. Ndaj në Shkodër janë vendosur 15 gjoba për këto subjekte të cilat nuk i kanë realizuar të gjithë protokollet të përcaktuara për subjektet në të cilën ato ushtrojnë veprimtarinë e tyre. Dhe njëkohësisht janë marrë dhe 3 vendime të ndërmjetëve për mbyllje provizore të aktivitetit, të cilët kanë qenë në 2 fasoneri dhe në 1 bar kafe. Puna jonë do të vazhdojë çdo ditë për të bërë të mundur dhe për të parandaluar për hapjen e COVID-19-ës. Në fokus janë dhe pikat turistike. Shpresoj që të gjitha subjektet që janë në Shkodër duhet punojnë me këto ritme dhe në qoftë se ne të gjithë së bashku punojmë për realizimin e këtyre masave, atëre periudha e përndërprerjen e atij zinxhiri që është krijuar nga infeksioni në qytetarët e Shkodrës duhet ta ndërpresim, se pasaj është një punë e madhe mjaft nga gjithë pjesa e shëndetësisë për ta ndërprerë dhe për të parandaluar për hapjen e COVID-19-ës. Në fokusin e tij ka jo vetëm kontrollin e subjekteve të cilët siç janë fasoneritë, call centrat, ndërmarrjet e përprodhimit të produkteve ushqimore, të tregtimit të dyre, të bare, kafe, restoranteve, të institucioneve shtetërore, por është me ardhin e sezonit turistik, e cila dhe para dy ditësh u bë mundur dhe hapja e plazheve jo vetëm për ato qytetarë të cilët ishin në për hotele, por dhe për të tjerë, do të vijoj puna çdo ditë për të parë të gjitha masat të cilat janë protokolluar në bazë të protokolleve të miratuar nga Ministria e Shëndetësisë dhe për sezonin turistik. Edhe kryeinspektori i Qeshe Shkodër, Arsida Tyli, kërkoi ndërgjegjësim të subjekteve. Inspektorati Shtetëror Shëndetësor Dega Shkodër vazhdon çdo ditë monitorimet në kontrollet në të gjitha subjektet, si ato private edhe ato publike. Kërkoj nga gjithë qytetarët një ndërgjegjësim më të madh, pasi siç e kemi thënë më përpara dhe ne si inspektorate dhe unë vetë në intervista të mëparshme, tashmë do të vazhdojmë me inspektimet online dhe me gjobitjen e subjekteve. Për kur në rastet kur nuk shohim ndërgjegjësim, nuk do të kemi më toleranca, sepse pjesë sa ndërgjegjësimit të subjekteve ka përfunduar. Fokus i kontrolleve ishte gjatë pedonalit së qytetit të Shkodrës.